بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون صدق الله العظيم فلا تريمت بتاكون قدم تمالي زوت زوتي تجيه بتتوكا زوتي تجيسيس Atë falenderojmë vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje nga Allahu, nga të ligat e veprave tona të shëmtuara. Dijemi se atë që ka udhëzuar Allahu nuk do të mbetet në humbje, ndërsa atë që ka humbur dhe ka privuar Allahu nga drita e fesë së tij, s'ka kush që i del në ndihmë. Dëshmojmë se nuk ka sot tjetër përveç Allahut i cili është falës i madh. Ai është pranues i pendimeve tona të sinqerta. Ai është i rrit në dënim, por është tepër i butë me besimtarët. Dëshmojmë se nuk ka sot tjetër përveç Allahut i cili është krijuesi dhe furnizuesi i vetëm i kësaj gjithësie. I cili dërgoi pejgamber libra shpallje për të udhëzuar njeriu në këtë jetë. Ndaj salavatet tona dhe selamet janë përmbar pejgamberit e Allahut. E në veçanti, salavatet dhe selamet ja dërgojmë shpirtin të pejgamberit të mbrëmë Muhammedit alayhi salam, të cilin Allahu e dërgoi përgëzues, por edhe gjontues për njerëzimin. E dërgoi me shpallin e fundit Kur'anin, që t'ja mësojë njerëzimit detyrat të cilat i ka gjatë jetës së tij. E dërgoi me këtë Kur'an, i cili Kur'an në vete përmban ligje dhe rregulla të përkryera për njeriu e kësaj bote. Bekimet e Allahut qofshin edhe mbi familjen e pejgamberit të Allahut, mbi shokët e tij besnik, por të mirat të Allahut qofshin edhe mbi umetin e Muhammedit alayhis salam. Të nderuar, e shumë të respektuar vëllezër të besimit islam, ajetin të cilin citova më lartë është ajetin 281 i surës Bekare, ku Allahu thotë: dhe keni frikë asaj dite që ju do t'i ktheheni Allahut. Pastaj çdo kush do të merr atë që ka vepruar dhe atë ditë askund nuk do t'i bëhet padrejtësi. Ky ajet Kur'anor është ajeti i fundit me të cilën përfundoi edhe shpallja e Kur'anit. Dhe ky ajet është tepër i rëndësishëm, do të thoja, për muslimani. Ka një domethënie të madhe, peshon rënd, dhe duhet të peshoj rënd ky ajet kuranor në jetën e besimtarit. Nëse nuk do të ishte zbritur ajet tjetër në Kur'an, jashtë atij këtij ajeti kuranor do t'i mjaftonte besimtarit, njeriu, që ajë të ketë kujdes para se gjithash me këtë ajet një bërë me dije një rjutë se ajë është kurdar i kësa jetë dhe përkoshme. Gjdo rrumë ka fundin, sot në botë ka me miliona rrumë dhe si cila rrumë përfundon një krundin.
Por e dhe rruga e njeriu në këtë jetë përfundimin e ka tek Allah, tek krijuesi i cili e solli në këtë jetë. Dhe ja bën me di të jesh i kujdesëm gjatë rrugtimit tënd në këtë jetë, në këtë botë. Nga se dini e ke tek Allah, ku në te do t'i gjesh të gjitha veprat të cilat i ke bërë gjatë jetës tënde. Dhe gjithashtu të bëhet me dije, o ti njeri, që do të kthehesh te Allah që nuk ka fare dyshim tek ajo. Dhe se çdo vepër do ta gjesh prezente, qoftë e madhe apo e vogël, qoftë e mirë apo e keqe, çdo punë do të del atë ditë, nga se gjatë vitit, gjatë jetës tonë ne shkruajmë librin tonë. Dhe atë ditë do t'jetë panajiri i veprave, i librave të njerëzve. Dhe atë ditë se cili do t'a merë librin e ti, dhe në sajet të veprave të cilat i ka mrenda në atë libër, ai edhe do të merë gjukimin e drejtë. Pra Allah dhe vë hum lagin lëkur, ati askuj nuk do t'i bërë edhe patrecia ma e vojë. Nga se Allahu është në tepër i drejtë, dhe mësoj njeriu që ai të jetoj i kontroluar, dhe i drejtë në jetën e tij. Pse e sota këtë ajet Kur'anit? E sota t'ja bëj me dije njerëzve, se ne dal nga dal për çdo ditë që harxojmë, konsumojmë, për çdo javë, për çdo muaj, çdo vit që në kalon neve, ne jemi më afër vdekjes tonë. Ne harxojmë këtë kalimtarën që quhet jeta e kësaj bote dhe shkojmë drejt asaj që është jeta e përhershme bota e ahiret. Dhe sikur i njeriu pak të logjikoj shëndosh, dhe të merë dhe të bëj analizat në fund vitit, që lënë pas dhe të lëgarizmë valë gjatë 365 ditëve a i qëfar të projë. A e rëndon punët e këqia apo punët e mira? A në librin e ti i gjendën fjallori i bukur, i pastër, i sjellshëm apo fjallor pis që ka përdorë? Qëto që ai lënë lëgarizmë gjatë 365 ditëve, dhe të të mendoj se kjo që ai ka kaluar një dit nuk ka dyshim se do t'i dek, do t'i dek para Allahu. Pse e dhe këte? Se ne dit të bajme dhe ditare tona të cilën i shkruaj. Ato i shkruaj do t'i tona, sekrete tona që i kemi. Dhe nuk duam atë libër, atë ditar të alecoj kush tjetër. Po, këtë libër të cilin në e shkruajmë me lekër, të cilin shkruajmë edhe kur lëvizim, edhe kur hamë, edhe kur pimë, edhe kur jemi në gjumë, gjithë mëna të shkruajmë këtë libër me do të lecëm, ka shi Allah, ka se Allah do të në thonë, i kërë kitabe, lecoj në i kriton, të cilin libër të e shkruajmë me vepra të mund. Muslimani nuk guxon të del jashta suazës së edukatës fetare dhe bindjeve fetare. Nëse ai ka thënë la ilahe illa Allah, dhe ai është integruar në Islam plotësisht, ai nuk guxon si musliman. Nuk guxon si musliman të vinë ndesh me rregullat dhe bindjet Islam. Me sa moment janë njerëzit duke shkruajtur librin për plot mëkate të nate. E them, këtë ajet Kur'anor që të vendisoj djenjat e njerëzve, që të jemi tepër të vetëdijshëm se çfarë jemi duke vepruar dhe dijemi se atë që veprojmë ajo na shkruhet në detaje në librin të cilin do ta gjejmë para vetes. Por, Allahu thotë se ai libër do t'i ngjitet për qafe njerëzit në ditën e
Gjimati në deruar. Jemi në ditët e fundit të kalimit të ndrimit të motmove. Para se gjithash, ne si musliman, ne duhet të dim se ne me në takon të respektojnë bindjet e tjerë. Me Islam, ne jemi të edukuar. Që ne ti respektojnë të tjerë, por të respektojnë të tjerë, nuk do të të dhe të imitojnë të tjerë. Mos një këtë mani e ka të ndaluar të imitojnë të tjerë. Të veshët si të tjerë, të ushqenë si tjerë, të festojnë festat e tjerë. Ashtu si që çdo kom ka festat kombëtare. Nuk kemi parë në një sër të festoj festat e kombit shqiptar. Apo ja që ne kemi një janëri të madhe në Amerikë. Nuk kemi parë popullin amerikan të festoj ditën e pavarësisë së popullit shqiptar. Do festoj pavarësinë e Amerikës, ne festoj pavarësinë tonë. Kjo shumë normale, shumë e logjikshme. Por ja që kur nga trohe pena, litare, në përkombe tona, kemi filluar një pjesë e njërësve të imitoj dhe të festoj festat e të tjerë. Jemi pra në pra, në kanë gjerë edhe disa dit, nga kalimi, nga vitin 2015, dhe vitin 2016. Nëse kjo ajet kur anon neve na tërhek vërejtën të kemi kujdes se këtimi është e kallau, le të supozojmë se kjo është viti i fundit ma ndëjnë nuk ka ajet. Apo atë që ishte në portale, në Facebooke, në për internet, se i afrojë, zot jemi 25 që mos nga posh, ha? I afrojë një asteroid, një komet tokës, e cila nëse do të akotet tokën, do të përfundoj jetë anime. Çfarë përgjigje do t'i jepni ne Allahut nëse ne jemi përgatitur këto ditë të festojmë festat të cilat nuk përkasin bile, jos Islami. Është interesante se festat e fund viti, kjo festa e vitit të ri, nuk ka bazë as në fetë krishtere, as në atë hebreje. Është tepër e lashtë, është para krishterizmit dhe hebreizmit. Dhe çfarë ne do t'i themi Allahut nëse se pejgamberi alayhiselam thotë, ashtu ju si do të vdisni, ashtu Allahu juve do të ringjallë. Do të ringjallësh në ditën e llogarisë me brevin e zbukuruar, me duratat të cilat i ke bletë t'ja falish, ti këmbesh duratat me njëri tjetrin. Për temën e vitit të ri, mendojmë se ne kemi folur shumë. Mendojmë se e kemi konsumuar, por ne do të tentojmë të rikthejmë disa detaje. Që nuk kemi kur një dëmbë, nga se fala sa që nuk ka horë që mund të dhe se mund të festohet vitit të ri. As në të kaluarën, as tani, as në të ardhën nuk do të gjitëm një horë i cili do të nërë kucimin dhe do të se viti i ri është pesë Islam. Nuk ka asë një horë. Por për sërine do të kujtojmë, do t'ja kujtojmë juve rreziqet që mbartën kjo fest dhe pasojat të cilat ajo e ka. Para se gjithësh, tamë se ne nuk bëjmë të tjere që nuk janë musliman të festojnë. Bile, një grupi djetarve musliman janë të pajtimi që mund t'i urohet të krishterit festa e ti fetare. Hebreu festa e ti qipute. Por jo të festohet festa e te. Pra ne nuk kemi kundër asaj që ata të festojnë. Nga se bindjet e tyre janë të tilla. Por
Pascalini të venditon në demokraci. Fare institucionet tona me plot përgjegjësitë nuk janë demokratizuar. Se demokracia do të thotë të respektosh shumicën dhe vlerat e shumicës. Popullata ku jeton këtu, në këtë vend, në këtë mëngjir, është 100% muslimane. Me përkatësi shqiptarë. Institucionet të cilat të rivegjin janë shqiptarë. Por ja që këto shqiptarë të që u dhegjin nuk kam kuptuar se fundjaj të ndatë dhe të mendojnë nëse nuk besoj, që nuk dua të besoj se nuk besoj, ato? Fundjaj dhe të quaj një kultur islame dhe dhe të respektor kultura e popullit që i takon. Sa u zbukuruan objektet institucionale dhe rrugët e qytetet ku një patën bajramit. Dhe në jape neve një përgjigje këto. Në Evropë ka njërës të cilët nuk besojnë janë i ateista. Njërës të cilët kanë autoritet, qoftë shkencëtar, politikan, por ato thonë publikisht të në marën pjesë, shkojmë në kishë, për si shkoni ku nuk besoni, shkojmë se ajo është identiteti jo, kultura jo, dhe unë e kam të detyrueshme të nderoj kulturën e popullit tim. Ku është kultura e këtyre institucioneve tona? Va, a nuk është në nëshmim për muslimanë, që 100% në të droje jemi muslimanë, të na zbukurojnë neve të tovën me drita në rikëshuese, bërë, festa e fundvitit. Dhe për sëri edhe njëherë, me gjithë respekt për ata të cilët i takojnë fesë krishterë, ja u njojnë të drejtën dhe vetë i përgëzojnë për festa që i takojnë. Por, si mundet, kash furishëm, fuqishëm media, qoftë ato elektronike, do të shkruan, të dalin me programe 10 ditë, një muaj para, neve të nga tregojnë se po na afrohet, dhe urime, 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 festa e fundvit, kuj. Muslimanëve, ne ditë se ka musliman të vitit të rinë, të të klasin, janë kushtuar utpen kësa e teme. Por, gjëmatin në ruar, nëse pota krishtere feston, unë edhe potës krishtere do t'ja parashtroj disa pyetje. Ato festojnë ditën e lindjes se ishtë pejgamberi i Pakës. A i sol barazi, a i sol mirëqenje, për kujdesje për njërësit. Parashtrohet pyetja sot, sa ka paqë në botë, sa ka barazi në botë, si ndihet të krishterët të cilët ka shkuar paria u hecit e kishave të tyre në Betlehem. Se besoj se në atë vend të lindi, Jezusi ku aty për çdo ditë vriten fëmijët, gra, burra, pleqët, nga një regjim terrorist i Izraelit. A kanë të drejtë ata të festojnë? Kur në atë vend ku ata besojnë se aty leu i shenjtë i tyre, aty ka gjakderdhje, aty ka padrejtësi, aty ka paparazi. Kjo është një rahë. Ana tjetër, nëse Jezusi erdhi të parazoj njërësit dhe i edukoj me fejnë e ti që njëriu të jetë i kujdeshëm për njëriu, va, me sa të drejtë bota ka të drejtë të festoj dhe të bëj parqinë e manamendëse për një natë ku të dhëna e kombëve të bashkuara plasën si dikut për 8-10 milion njërës në vit, vdinë,
ce se rezultat îi mungese să uită pastor bărbie de mungese să uștie. Vedem părginat în Americ păr cop banori acior păr nată de vini apă festa me de fundrini nimni eșta și dola. În Anglii păr fundvini festa de fundvini acior de miliard funda. Что ще ще? Трекон харчиме те цила бар. Мастрафи ма, ангамана тиете, мастраф да ема да да песини, да не да шейни профети да тюне и цили е, ти ме сой че ата да го иде се пър пър да во бекти. Да се сок не да на тези гате 50 милион не разнави. А кеми те трек, синьерес, globaliști, las, că festoi cu sot chemi lufta de braie. Sot chemi refugiat, sot chemi de milioane refugiat. Ele picăriști refugiată, domnului mai mati refugiate, vien ca vendi din linge să Iisus în Isaia le-i să da. Rânoia cu toată mânaia sot ce ia, iar ne atovede pe șita. Mesaj pe drept, Bota creștere cată dreptă festor. Cu realitate credici la tine. Le te dali în pat ne bote ne musliman. Vete șoanțe musliman te ține pe toi mendrimine identitetic fetartă păr fețoi zebra de te tine. Allahu gjimnot tot la adipi cunții. Për cilnja të tjerë, se të ju nuk duhet të shoj se dikush ka apret në shtëpisot, se dikush ka blet urat dhe tja jep tjallin bashkëshortes, apo ka rezervuar vetë për natën, ku atë natë pëndosën sundimin iblisi i madhë me shëjtanë. E dhe për me plot vetë të dije, nga se atë natë bismillah në bëhët, kur të nuk bëhët bismillah, aty ku nuk ka bismillah aty, aty është iblisi me mështërinë aty. Nga se një dit iblisi i ta, Allah t'i Arabi, o Zotri, edhe aje një për Zotri. Haje tim, e tim, se kush është Allah? Tha o Zotri, ti u da gjitha krijesave furnizim. I furnizove gjitha krijesat, caktove rësku për gjitha krijesat. Po që është kurnisimi, nëmë da kurnisim, edhe unë kam nevoj, dhiri shfar i tha Allahu Iblisi. O Iblis, qdo gjë që bërë, jashta emrit tim, pa bismillah është në riskujet. A nuk të mjahton kjo, dhjet i da të shqip që e hanë pa bismillah është në riskujet i Iblis, shajtan. Edhe atë pasuri që e punoj, arim në punë, të mbledhim pa bismila, pa zbatimin e urdrave të Allahu, duke ikur arameve, dhemi se atë dhe është të nisë, rëzki shejtani. Thjeshtë ne punoj që të pasuroj pasuri në shejtani të mahuar, pa atë natë si me tonë. Ajo natë nuk festohet pa alkohol, ajo natë nuk festohet pa qveshje, ajo ka nuk festohet pa valzim. Ata më merë mirëja, dhe një qmendu nga ata, që kërë e merë gruan, gjysëm dhe të qveshëm, dhe të qkojë dhe të i në restorantë, dhe ajë bismillah s'ke i në ato. Vetëm nëse e kalohet mirëja. Unë me ndojë se në ndërgjedje dhe ti nuk eksiston kjo. E ti nëjë se është tu më katuar, të vojë nga. Tojë kategoria e muslimante, të cilët musliman marim kurzimin dhe të festojnë me harame. Por këmë jene disa musliman që jetë të cilët nga ignoranca, duke imituar të tjerët, e që pra Allahu thotë pra në aditi kurzim në ruani, ku se i droni Allahu duke përvecuar zemrat dhe të tjerët dhe me limitim, se punëtën Allahu do t'i bëj ata që juve të ju urejnë. Nuk ka sukses nëse ti
de milion ca identitate din fit fetal. Allah është përbetuar se do të mbjellë në zemre ata atyre që ti dhe do t'i imitojsh që ata të mburej. Dhe është fakt. Ata nuk mund të gjejnë dashurinë të kata, veç se thjesht janë shërbetor të punë. Sot, kjo kategori tjetër, e cila pa dije peston, jo bëj me dije se mos e bëni halalin halal. Mos e bën atë datë që duhet të hash e një hongër tje për tje, e mnesër për mnesër që duhet të hash, mos ja kushto natës e vitit të ri se për ushqim për një blisë. Edhe e portokallit të në hongër halal. Edhe e kome pulës, e pirionit të në hongër halal. Edhe e sarma, edhe e sovi që ke pëndur në tamonit të në bëhet haram. Qëto që të në bëhet haram, për përfat të mihin, lutju Allah që mos të vizitoj me leku i vdekjës në ato moment. Sa aji nuk të falë, aji të merë shpirtin në atë gjithje që jenë, por si do t'ja përshë logarin në Allahot me kamën e pulës për mitin e rikjën, da është para Allahot të në logarisë. Si do t'i dushë Allahot, kur Allahot do të anën patë ti, njërës të cilët të mësuan se kjo fest nuk ka të bëjt fare, por më të keqa se kjo fest rëndon prishën dherë themene të besimita. Me sa me do musliman ti, shkon dhe blen përredin dhe put në shtëpi dhe zbukuron. Me sa me ti merë dhe vëndon drita, në shtëpi tënde dhe zbukuron oborin tënde. Djeqë, ata të cilët e kanë përvecuar dhe e kanë përvecë fetare, ata edhe kure festojnë e festojnë si fest fetare, ne nuk mundim ndryshe të tuam jashtë atë që thotë të krishterët, se kjo është thjesht përvecë fetare krishterët. Dhe shikëni se si i dalë durata për tonë. Edhe duratat të cila për fakt të keq janë duke i najsjellur edhe këtu te ne, dëshmojmë se festat e fund vitit janë festa fetare krishtere. Dërsa në dahën neve durata në shkollë. Fëmijët tanë ju durohet durata ku? Si pjesë e pakos e duratave, janë edhe librat fetare krishtere të cilat libra dëshirojnë pra të nga i edukojnë neve fëmijin to. O prit, ti që kërë mion, që ta ka provat smoki, mëse shqit imanin tëndë. Mëse shqit imanin tëndë për një që mëma. Ti kje kulturën islam, besimin islam. Dërsa përgjithësia bie mbi ata të cilët duhet të përkujdesen për gjeneratën e re, para se gjithash janë ne do të flasim për të tukurit, edhe pse ndoshta dikujt nuk i vjen mirë, por ne duhet t'i prekim këto tema. Misionarëve ne nuk mund t'ja u dalim në rrugë, se qëllimi misionarëve janë ata të krymë misioni që kanë ardhëm në të vetë të krymë. Por e jona është të jeni të vetëtishëm si shoqërinë, si intelektual, si profesor, si asiltar, si prindë, në cilët dona se jemi në musliman, i takojnë pesë islami, që mos në në edukojnë të tjerën presin tonë. Po, do të që të në edukojnë nëse ne flejnë, nëse ne heshtim kashin, ty në tukurinë dhe ndodhine. Sa për një ustrim, kjo është të merë që ndodhën, kur dikush me ndonë se është koha që sot të sulmohen musliman të islami, por që është bëhemë dhe bëhemë musliman. Për shka që të higjienës, mos e ndoti dhe mos e prishja abdesi, nuk ja përmendi jemi.
në promovimin e librit të autorit Branislav Sinabinovski, e cila që më bajt në bashkësinë vetare, ortodokse, shqiptare në Maqedoninë që kanë themeluar, një doktor ka thyrë rënd muslimat e Maqedonisë. E dini që thamë muslimat se i ka thyrë hoqalarët. Kise hoqalarët janë shkaktarë, pse sot shumë pak janë ortodoksën shqiptarë në Maqedoninë. Kise ne jemi ata të cilët kemi bërë asimilimin e tyre që jemi bërë ato slavë në Maqedonia. E dini pëse jemi bërë? Se pas luftës së dytë botërore, për para këto kanë mësuar të drejta të barabarta me muslimanë në Perandorinë Osmane. Tregtarët më të mëdhej, zanaqit më të mëdhej kanë qenë ortodoksë shqiptarë të Rekës. Ato i kemi edhe sot në Stambol, në Aleksandrinë, në Kajo. Kërkush i ka penguar, por dhe ndryshimi në ardhjën e komunizmi dhe beneficionet të cilat ju afruan, njërësve njësën filluan të ndrojnë identitetin fetar. Disa me ju dhanë që prej qovarëve doktora ma, vetë emri i Branislavit të regon se baba e ti qëfar ka deshtë? Branislav, aj që mbron slavizm. Dime se prindërit janë ata të cilët vendosin për emrin e fëmijë. Mos hoqa ati i kostimarit ka përdoj e mikët. Këti Branislavit. Jo, jo, banesat që ju jetëshin. Vendet e punës që ju afroeshin njërësve. Ata të vijuan nga gjeni i tyre dhe nga përkëtsia petare dhe kontare. Pse kërkoj fajte ne? Apo presën që ne t'imbushim kishat e tyre me gjematë? Jo, ne jemi muslimani, që në në të ka njëtuar bashkarishme ne. Por ne kemi qenë të ekzekutuar, të persekutuar, të dëmnuar nga regjimi, nërsa ata kanë qenë të privilegjuar. Kjo është fakti. Këtë e tek historia, dërsa ki mjeku, mjekështë, nuk ja përmend i emri s'du t'a përëndryshe abdesin time dhe t'u. Se meriton ajë këtë dit të madhe të gjumës t'i përmend e t'emri. Ja se është një të shtatë një madhe. Të merë kucini, të të shaj hoqalarë, që hoqalarë kanë luftuar për feje dhe për vatatë. Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, ato kanë mbrojtur dinin, ato kanë stimuluar popullin për të mbrojtur dinin dhe vatatë. Por për fat të keqë kemi. Kemi njërës të cilët, po, më i keqë është e jatë. Kjo është një mërë nga apetarë, nga libri lecimin, që neve nga edukohen fëmijin tonë. Kënë në tërë kyhën autoritetet, hoqalarët, me kësi poezi që nga edukohen fëmijin që të nga imberën hoqalarët, Allah o thotë, se në ditën e rogarisë, a ditë ku nuk do të këtë hije tjetër, imami i drejtë do të këtë në hije në arshin të ti. Nuk ka vendisim pa hoqalarë. Ata janë njërzit më të miru që njojnë islami dhe njërzit në ishajnë të njërës. Nuk them se nuk ka të qimë. Por në librin e lecimin dhe të t'i kushtohet një poesi dhe kana tjetër të bëte dhe t'i rrëshme që fëmijën të mërë një notë kaluese, kjo 2-3 apo 5-6, kjo është të turpi ma që i bëtë dini të Allahu nga njërzit to, jo ka të tjerë. Ja u lecoj këtë poezinë, keni qirë. Këtë poezinë e nga shkojtër Ali Aslami. Quhet poezi satirike, ku do të dote me këtë poezi a i sulmon vyrtytet, do të dote sjelljen dhe të mletat e një personë. Dhe thotë, kur e të rasim këtu aty, e fendiu fjallës të vëndy. Në dasma e vave, në përsia vete, lukën në mënd a i vjetë vete.
zoni, këtë keni bashko. Zma merë me një se ka të njërës bashko. Dalim të kjo tjetra. Pasi një dit, pushka krisi, populli në sul, e ja kon shok, lufta është në kul. Mirë po efendiju, qenë ka lodhur tepër, unë thot, kur do hera s'ka njëri tjetër. Si presim ne fëmijë tonë edhe të na nderojnë. Me këso poezi. Të cina gjendet në librat e lecimit. Kështu ne edukojmë generatën. Kur ateistët e Europës nderojnë priftërin. I respektojnë ka se e quajnë kulturë të identitetit të tyre. Ja ne që farbojnë. Me identitetin tonë fetarë. Ne mendojmë se me këto do të afrohen nga kashi Evropës. Jo, Evropa nuk do të kësi antivlera. Evropa shumë mirë din se ne kush jemi. Dini vlezër se ne nëse nuk ndryshojmë, ne ende do të shytemi dhe dita ditës neve na kanoset edhe shparosja si kemi. Vene. Allahu na të rikë vërreqe që ne të vendisohemi dhe do, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Vërtet Allahu nuk ndryshon gjendjen e popullit. Do një mileti për deri sa ata nuk ndryshojnë në gjendjen e tyre. E jona është që vetë të rrejmë zare. Mos u japim hapësirë të njerëzve të cilët tentojnë me të madhe të sulmojnë Islamin, vlerat Islam, duke menduar se me këtë ju afrohen sot vendim marrëseve në botë. Dijeni se Islami ka ardhmëri. Pse ka ardhmëri? Se ka fenë e cila është feja e vlerave. Dhe do të ketë ardhmëri çdo njëri i cili do të pasojë në përpikëri vlerave të Islamit.